Masave të vendosura një vit më parë kundër Kosovës nga Bashkimi Evropian, duke se u ka ardhur fundi. Të paktën, raportimi Radio Evropës së Lirë thotë se kryediplomati evropian Josep Borrell u ka rekomanduar shteteve anëtare që të marrin qëndrim për heqjen e masave ndaj Kosovës. Në raportin e Borrell, sipas Reilit, thuhet se Kosova ka përmbushur kërkesat e EBA-s. Vendimi nga ana e Këshillit do të ishte sinjal politik dhe do të kontribuante në kontekstin e balancuar, në të cilin dialogu Prishtinë-Beograd që lehtësohet nga BE-ja mund të ecë përpara. Evropianët nga qeveria kosovare presin që ta shfrytëzojnë këtë mundësi për të shkuar drejt uljes së tensioneve dhe të evitojë veprimet e pakoordinuara, shtohet në raport. Aty Borrell specifikisht ka përmendur kërkesat që ishin bërë Kosovës në vitin e kaluar, ku është kërkuar heqja njësive speciale të policisë së Kosovës në pjesën veriore, si dhe çështjen e kryetarëve shqiptar në katër komunat në veri. Ndërkohë për masat, ka folur këtë të mërkur edhe kryenegociatori kosovar Besnik Bislimi. Ka pas në vazhdimësi, jo nga Brukseli direkt, por nga vende anëtare dhe kërkesat që kanë shkuar për te. Arsye pse janë vendosur masat, do të thotë kërku koncesione shtesë. Por natyrisht Kosova nuk ka pranuar të shantazhohet në këtë drejtim. Televizioni ka pyetur zëdhënësin e BE-s për të konfirmuar raportimin dhe detajet e raportit, por Peter Sano nuk është përgjigjur. Për raportin e Borrellit pritet që të diskutohet në takimin e Komitetit Politik dhe të Sigurisë. Sipas raportimeve, heqja e masave ndaj Kosovës mund të jetë në rreth ditë edhe në takimin e Këshillit për punë të jashtme, që zhvillohet në nivel ministrash më 24 shtator.